Edhe një pyetje të fundit, shkurtimisht, zoti Sadiku. Blinken nuk kujdes se jepte mesazhe gjatë vizitës së tij në Tiranë, ndërsa baza e Kuçovës hapet në datën 4 mars. Ju e shihni këtë bazën e Kuçovës në Shqipëri si rrezik apo siguri të shtuar? Po, le themi natyrisht se kjo i ka të dyja në njërën, si më thonë, i ka të dyja anë të medaljes, por nëse flasim për integrimin e Shqipërisë në NATO, sigurisht që bashkimi me këtë aliancë ka pasur përparësi më të mëdha dhe natyrisht krijimi Kuçovës si një zonë dhe më dhënë e mbrojtjes së NATO, sigurisht që në afat gjatë do t'i shërbej Shqipërisë, kurse në afat shkur, sigurisht që mos do zotit kemi një përballje, si më thonë, këtë rast midis Perëndimit dhe Rusisë, sigurisht që mund të shtendin ato zonat e rrezikume, për shkak se Shqipëria dhe geografikisht është shumë afër zonave të luftës, njëkohësisht edhe Kosova, dhe natyrisht që kjo distancë për vetëm 1 kilometër, domethënë midis realitetit luftës Ukrainë, Rusi dhe Ballkanit Perëndimor, e bën sigurisht një dozë të rrezikut për Shqipërinë dhe këtë Ballkanin Perëndimor, kuptimin e afatshkurt, por mendoj kuptimin e afatgjatë i shërben Shqipërisë dhe NATO si një bazë e cila në farë forme garanton sigurinë jo vetëm të kësaj pjese le të themi të Evropës, po edhe krejt aleancës së NATO, sepse kjo ndërlidhet me këtë pjesën që është në këtë le të themi bazat e tjera që janë aviano dhe bazat e tjera të NATO-s dhe krijon një zinxhir të këtyre bazave të sigurta që ka NATO në Ballkan. Oj, kësisoj, dhe më dhënë edhe Shqipëria dhe djetë me sigur kërë është brenda një aliancës, sepse thamë edhe ma parë, që limi aliancës është që të rritet fuqia, dhe kësisoj, duke u rritër fuqia, është edhe rritja ma e ma dhe sigurisht. Natyrisht që në fatë shkurt, le themi, ka rëzicet e saja, por natyrisht që të qenit në një aliancë me Shqipërin dhe Unionin Evropian, në disa raste i ka përparësitë e saja, po ka edhe sfida me cilat sot përballet bota e qytetuar, natyrisht që edhe ne si kombe le themi dhe shtetet e reja, natyrisht do të përballemi me këto kur është mbytje, rrujtja e disa vlerave, siç është domethënë demokracia liberale, shteti ligjor dhe ato që ne i synojmë domethënë lufta ndaj shteteve që janë domethënë antidemokratike siç është Rusia, Serbia dhe Bielorusia apo dhe shumë vende të tjera që një formë ose një tjetër janë sot kundër qytetërimit perëndimor dhe favorizojnë si më thonë vendet autoritare si në krye me Putinin apo Rusinë sotme. Në qartë shpresoj shumë që gjithçka të zgjidhet në nivel diplomatik pa arritur në të gjitha këto parashikime të zymta që bëjnë analistët e marrëdhënieve ndërkombëtare kudo në botë. Faleminderit zoti Sadiku. Po, mund ta përfundojmë. Për fund mendoj që kjo do të ketë domethënë një epilog, le të themi, do të mbarosh shumë nga zgjedhjet që do të marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtë vit. Le të themi shumë do të jetë qarta, do të lejohet fare presidenti Trump që nga gjykata në Amerikë të kandidoj për presidentin, asaj nuk kandidon dhe pastaj hyn në garë zonja Nikki Haley, atëherë sigurisht që do të jetë një presion më i madh i republikanëve për të rritur si më thonë mbështetjen që fitoi partia republikane atje. Dhe kësisoj në resevin republikanët në SBA, mendoj që rasti jo vetëm në luftën në Ukrajinës, po dhe në raportet midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të definohen qartë, sepse dhjetë politikat republikane kanë qenë më të rrepta dhe për pasoj kemi pasur një kryeministër të shkarkuar në Kosovë që ishte zoti Albin Kurti më parë. Pra ndaj edhe epilogu mendoj i luftës në Ukrajinë do të varet shumë nga zedhët në SBA, sepse mendoj që nëse vinë republikanët në pushtet, mendoj që edhe qasja Amerikës në ndryshojnë raport në këtë luftë, kur të në ratë se vinë, si më dhëmë demokratët, problematika do t'jenë këtu, sepse ata kanë hyrë në një luftë e cila praktikisht i ka vetëm dy zgjidhje, në një që praktikisht ta pranoj humbjen e kësaj lufte që Rusia çdo ditë më tepër është duke avancuar dhe në ndë le të themi ti pranoj një marrëveshje të paqes me Rusinë e që do të ishte fatale për Unionin Evropian, për vetë Ukrainën dhe si më thonë për krejt shtetet e aliancës së NATO-s. Prandaj shpresoj shumë që ndoshta pas tyre zgjedhjeve do të kemi një definim më të qartë të politikës globale dhe besoj që ndoshta do vinë republikanët në pushtet, por jo me zotin Trump,
që të kemi një ndryshim rrënjësor të le të themi në politikën globale dhe kryesisht në Kongresin Amerikan.